Dritat e kaltra të sirenave ndriçonin rrugën e ngushtë ku banka kishte qenë pak minuta më parë qendra e kaosit. Tërmetimi i panikut dhe britmat e klientëve që u hodhën në dysheme kishin lënë pas një heshtje të rëndë, ndërsa tymi i zjarrit të vegjël nga alarmi i shpërthyer mbulonte ajrin. Aty, mes zhurmës dhe kaosit, dy sy takuan njëri tjetrin në një mënyrë që askush nuk mund ta kishte parashikuar. Ai, me një maskë që mbulonte gjysmën e fytyrës, dhe ajo një kliente që kishte ngelur e paralizuar nga frika, ndje një lidhje të çuditshme, pothuajse të pashpjegueshme. Kur paniku u qetësua dhe sirenat u zhdukën në sfond, ata e kuptuan se ishin gjitur në të njëjtin autobus të Aratis, duke lënë pas qytetin dhe ligjin. Secili hap ishte i mbushur me tension, por edhe me një lloj joshje të ndaluar. Çdo shikim, çdo buzëqeshje e ndaluar midis tyre, mbolli farën e një historie që askush nuk mund ta parashikonte. Një dashuri që kishte lindur në mes të grabitjes dhe frikës, dhe që do të sfidonte botën e rregullave dhe të ligjit. Ata nuk e dinin ende se rruga përpara nuk do të ishte e thjeshtë. Përveç ligjit që i ndjekte, kishte edhe një botë kriminale të mbushur me rrezik dhe tradhti, ku besimi ishte luks dhe çdo gabim mund të ishte fatal. Por, ndërsa makina përshkonte rrugët e braktisura, zemrat e tyre rrinin në të njëjtin ritëm. Dhe për një çast të shkurtër, bota jashtë nuk kishte rëndësi. Dashuria, e çuditshme dhe e papritur, kishte gjetur një rrugë mes kaosit. Në fillimet e Aratis, makina e vjetër lëvizte me shpejtësi mbi rrugët e ngushta të periferisë së qytetit, ndërsa dy të aratisurit përpiqeshin të qëndronin të qetë. Ai, me duart e djersitura mbi timon, përpiqej të shmangte patrullat e policisë që tashmë kishin rrethuar zonën. Ajo ulur pranë tij, me flokët të shpërndar dhe sytë që ndriçonin nga frika dhe adrenalina, ndjente një përzierje emocionesh që nuk e kishte përjetuar kur më parë. Duhet të ndryshojmë rrugën, tha ai, me zërin e ulët dhe të qetë, duke shmangur një policë që po kontrollonte një kryqëzim. Ajo thjesht bëri një gjest me kokë, duke i dhënë një shikim që tregonte se e kuptonte, edhe pse zemra i rrite fort. Çdo kilometër larg nga banka ishte një hap drejt lirisë, por edhe drejt një bote të panjohur, ku çdo zgjedhje mund të sillte rrezik. Ata ndaluan në një stacion të vogël karburanti në periferi, duke marrë frymë thellë dhe duke u përpjekur të maskonin emocionet e tyre. Ai hapi rezervuarin dhe përpiqej të ruante qetësinë, ndërsa ajo me duart në këmbë vëzhgonte rrethin. Një grup njerëzish të zakonshëm nuk do ta kishte vënë re, por për ta çdo shikim, çdo tingull ishte një paralajmërim. Ndërkohë që makina po rrokullisej përsëri në rrugët e errta, biseda e tyre filloi të hapte dyert e një njohje më të thellë. Emocionet që kishin ndjerë në bank, paniku dhe adrenalina, u shndërruan në biseda të heshtura, shikime të qëndruara gjatë dhe buzëqeshje të fshehta. Ishte e çuditshme, por ata ndjenin një lloj lidhjeje që nuk mund të shpjegohej vetëm me rrezikun që ndanin. Ai foli për jetën e tij përpara grabitjes, për gabimet dhe vendimet që e kishin çuar në këtë pikë. Ajo ngadalë filloi të fliste për vetveten, për frikën dhe për ëndra që nuk kishte mundur t'i ndjekë. Mes rrugës së errët dhe makinerive që rrokulliseshin pranë tyre, dy bota krejt të ndryshme po fillonin të lidhen, si dy rrugë që takohen papritur në një kryqëzim fatlum. Por nuk kishte shumë kohë për të humbur në biseda. Në horizont një patrull policie po afrohej, duke ndezur sirenat e tyre në natën e qetë. Ai shkoi me njëherë në aksion, duke lëvizur makinën në për rrugë të panjohura, ndërsa ajo mbajti frymën e saj, ndjer rrezikun që vinte, por gjithashtu një emocion të papërshkrueshëm nga pranë tij. Çdo kthes, çdo shteg i ri i afronte ata më shumë në një botë të pazbuluar, por edhe më afër njëri tjetrit. Sfida e Aratis. Ndërsa nata zgjatej dhe rrugët e qytetit largoheshin pas tyre, dy të aratisurit filluan të kuptonin se liria e përkohshme kishte një çmim të lartë. Çdo zhurmë, çdo makinë që afrohej, çdo dritë e largët sirene, mund të ishte një paralajmërim. Ai vazhdonte të drejtonte me kujdes, duke shmangur rrugët kryesore, ndërsa ajo qëndronte pranë tij, duke ndjerë çdo lëvizje të makinës dhe çdo ndryshim të tensionit në ajër. Do të duhet të qëndrojnë të fshehur për disa ditë, tha ai, duke hequr dorën nga timoni për një moment dhe duke e kthyer drejt saj shikimin. Ajo e shikoi, duke kuptuar thellësinë e situatës. Nuk ishte më vetëm një aratisje e përkohshme. Ishte një fillim i jetës së tyre të re, ku besimi dhe bashkëpunimi do të ishin të domosdoshme. Ata u fshehën në një garazh të braktisur, ku makina nuk mund të shihej nga rruga. Në errësirën e ngushtë, zemrat e tyre rrinin fort, jo vetëm nga frika, por edhe nga prania e njëri tjetrit. Ai e ftoi të ulej pranë tij dhe pa e kuptuar, ata filluan të ndanin një moment të qetë në mes të kaosit.
Bisedat për gjërat e përditshme, për ëndrat dhe frikërat shndërroheshin në shikime të thella dhe buzëqeshje të heshtura. Por Aratia nuk ishte thjesht emocionale. Të nesërmen, ai duhej të siguronte ushqim dhe informacione për rrugën që do të merrnin. Çdo hap ishte i rrezikshëm. Çdo taks, çdo dyqan mund të ishte një kërcënim. Ajo, megjithse friksuar, vendosi të ndihmonte, duke vëzhguar rrugët dhe duke mbajtur një sy mbi çdo lëvizje të dyshimt. Ata u mësuan të funksionojnë si një ekip, ku secili vendim i vogël kishte rëndësi për mbijetesën. Pas disa ditësh të tensionuar, u ndalën në një qytet të vogël në periferi, ku askush nuk i njihte. Aty, larg qytetit dhe policisë, ata filluan të shijonin pak çaste lirie. Por pas çdo buzëqeshje të ndaluar, pas çdo prekje të heshtur, mbetej gjithmonë frika. Çfarë do të ndodhte nëse dikush do t'i zbulonte? Në këtë qytet të vogël, dy bota të ndryshme po përpiqeshin të gjenin një bashkim. Ai, njeri i botës së kriminalitetit dhe vendimeve të rrezikshme, dhe ajo, një grua që nuk ishte njohur kurrë një jetë kaq të jashtëzakonshme. Lidhja e tyre po zhvillohej ngadalë dhe me kujdes, si një lule që qel në mes të shkretëtirës, ku çdo moment i qetë ishte një çmim i madh. Afërsia dhe dilemat. Ditët në Arati ishin të lodhshme, por çdo moment bashkë i bënte më të lidhur. Ai mësohej me prezencën e saj pranë, dhe ajo filloi të ndjente një siguri të çuditshme në praninë e tij. Edhe pse e dinte që çdo gabim mund të ishte fatal, çdo fjalë thënë me kujdes, çdo prekje e heshtur, i bënte ata të ndiheshin të gjallë në një botë ku vdekja dhe ligji ishin gjithmonë pranë. Një pasdite, ndërsa po ndanin një çast të qetë pranë një liçeni të vogël, ajo e pyeti me zë të ulët: "Ti e di që kjo nuk mund të zgjas për jetë, apo jo?" Ai u shikua për një moment, duke e peshuar situatën. "Po e di," tha, "por çfarë zgjedhje kemi? Tani, këtu, kemi vetëm këtë moment." Ata filluan të flasin për të ardhmen, për ëndrat që nuk ishin mundur t'i ndjekin. Ai i tregoi për jetën që kishte lënë pas, për gabimet dhe për pritshmëritë e humbura. Ajo fliste për dëshirat e saj për një jetë normale, për mundësinë të dashuruarit pa frikë dhe pa rrezik. Çdo fjalë ndante dhe e bashkonte njëkohësisht, duke krijuar një tension emocional që nuk mund të shpjegohej me logjik. Por Aratia nuk ishte e vetmja sfidë. Një grup rival kriminal po i ndiqte, dhe çdo vend që mendonin se ishte i sigurt mund të bëhej një kurth. Ai duhej të bënte zgjedhje të shpejta, duke llogaritur çdo rrezik, ndërsa ajo mësohej të mbështeste instinktet e tij. Në çdo rrugicë të ngushtë, çdo ndërtesë të braktisur, ata gjetën mënyra për të qëndruar të fshehur dhe për të mbajtur njëri tjetrin të gjallë. Ndërkohë që netët kalonin, afërsia e tyre u bë më e fortë. Shikimet e gjata, fjalët e thjeshta dhe prekjet e ndaluara krijuan një botë të tyre të fshehtë. Një botë ku frika dhe dashuria ekzistonin krah për krah. Por pavarësisht lidhjes së tyre, dyshimet dhe tensionet e jashtme vazhdonin të rriteshin. Çdo vendim që merrnin mund të kishte pasoja të rënda, dhe zemrat e tyre ishin të mbërthyer midis dëshirës për të qenë së bashku dhe rrezikut që i rrethonte. Rreziqet dhe vendimet. Ditët kalonin, por paqja e tyre ishte gjithmonë e brisht. Një mesazh i panjohur në telefonin e tij, me kërcënime të fshehura, i bëri ata të kuptonin se dikush i ndiqte nga afër. Ai e përqafonte situatën me përvojën e tij, por ajo ndjente një frikë të thellë, një frikë që nuk mund të zbehej as nga afërsia që ndanin. "Duhet të largohemi nga qyteti," tha ai, me zërin e ulët dhe të vendosur. Ajo e shikoi, duke kuptuar seriozitetin e situatës. Çdo sekond vonesë mund të ishte fatale. Ata paketuan gjërat e nevojshme dhe u nisën drejt një qyteti tjetër, larg radarëve të policisë dhe rivaleve të tij. Gjatë rrugës, tensioni rritej. Një makinë dyshimt u shfaq pas tyre dhe ai duhej të përdorte gjithë aftësitë për të shmangur ndjekjen. Ajo mbante frymën, ndjer rrezikun në çdo kthes dhe çdo shteg të errët. Adrenalina i bashkonte më shumë, dhe në momentet kur frika ishte më e madhe, ata ndanin shikime të heshtura, ku fjalët ishin të tepërta. Në qytetin e ri, ata gjetën një vend të fshehtë për të qëndruar për disa ditë. Një apartament të vogël dhe të braktisur ku askush nuk mund t'i ndiqte. Aty, për herë të parë, ata ndan çaste më të qeta, duke biseduar për ëndrat e tyre të ndaluara, për jetën që nuk kishin pasur kur mundësinë ta jetonin. Por sfidat nuk kishin mbaruar. Ai mori lajme se rivalët nuk do të ndaleshin derisa ta gjenin. Ata duhej të vendosnin, të vazhdonin Aratin e pasigurt ose të përballeshin me një rrezik të madh, duke ditur se lidhja e tyre e çuditshme ishte e vështirë për të ruajtur. Ndërsa nata binte mbi qytetin e ri,
Dy zemra të lidhura nga frika dhe dëshira për njëri tjetrin përballeshin me një dilemë që mund të ndryshonte gjithçka. Kulmi i tensionit dhe besimi. Ditët në qytetin e ri kaluan me një qetësi të rreme. Ai ndihej gjithmonë në gatishmëri, duke ecur me kujdes nëpër rrugët e errëta dhe duke kontrolluar çdo lëvizje të dyshimt. Ajo, nga ana e saj, përpiqej të shijonte momentet e qeta pranë tij. Por tensioni i vazhdueshëm nuk e lejonte të relaksohej plotësisht. Çdo tingull, çdo hap në korridor, i kujtonte se rreziku ishte gjithmonë pranë. Një pasdite, ndërsa po përpiqeshin të planifikonin hapin e ardhshëm, u ndalën për të marrë frymë. Ai e mori dorën dhe e shikoi thellë në sy. Ne mund të vazhdojmë kështu për disa ditë, por nuk mund të jetojmë gjithmonë duke u fshehur. Duhet të vendosim se çfarë do të bëjmë. Ajo e kuptoi rëndësinë e fjalëve të tij. Nuk ishte thjesht një arati. Ishte një test i dashurisë dhe besimit mes tyre. Çdo vendim që merrnin, çdo lëvizje që bënin, mund të kishte pasoja të rënda. Por ndërsa tensioni rritej, edhe ndjenja midis tyre u bë më e fortë. Ata filluan të besonin se, pavarësisht çdo sfide, mund të gjenin një rrugë për të qëndruar së bashku. Në mes të natës, një incident i papritur e detyroi atë të nxirrte aftësitë e tij më të mira. Një rival i papritur shfaqej në hyrje të apartamentit, me një plan të shpejtë dhe një guxim të çuditshëm. Ai arriti të shmangte rrezikun dhe të siguronte vendin. Ajo e shikoi me admirim dhe një emocion të papërshkrueshëm. Frika ishte e madhe, por edhe lidhja e tyre po forcohej më shumë se kurrë. Pas këtij momenti, ata kuptuan se nuk mund të ishin më vetëm arratisës. Duhet të mendonin për të ardhmen. Çfarë do sfide që do të vinte, ata e dinin që do të përballonin së bashku, duke u mbështetur tek besimi dhe dashuria që kishte lindur në mes të kaosit. Çdo sfidë e re ishte një test për lidhjen e tyre, dhe çdo fitore e vogël i afrohej një ëndre të pamundur. Të jetonin së bashku pa frikë dhe pa rrezik. Liria dhe fillimi i ri. Pas javësh arratie dhe tensionit të vazhdueshëm, ata më në fund arritën një qytet të largët, ku askush nuk i njihte dhe ligji nuk ishte aty për t'i ndjekur. Makina u ndal pra një shtëpie të vogël në periferi, dhe për herë të parë pas shumë ditësh, ata mundën të marrë frymë thellë pa frikë. Ai e mori dorën dhe e shikoi me një përzierje lumturie dhe lehtësimi. Këtu mund të jemi të lirë, tha ai, zëri i tij i ulët duke u mbushur me emocion. Ajo buzëqeshi dhe, pa fjalë, e përqafoi fort, duke ndjerë sigurinë që kishte kërkuar gjithë kohën. Çdo frikë, çdo moment i rrezikshëm tani dukej larg. Ditët e ardhshme kaluan në qetësi dhe njohje më të thellë. Ata filluan të ndërtonin një jetë të thjeshtë, larg qyteteve të mëdha dhe ndjekjes së rivaleve apo ligjit. Çdo mëngjes që zgjohej pra njëri tjetrit ishte një fitore mbi frikën dhe sfidat që kishin kaluar. Dashuria e tyre, e lindur në mes të kaosit dhe arratisë, tani po lulëzonte në paqe dhe siguri. Ata kuptuan se historia e tyre ishte një dëshmi se dashuria mund të lindë edhe në vendet më të papritura dhe më të rrezikshme, dhe se besimi midis dy njerëzve mund të mbijetojë çdo sfidë. Tani, çdo hap që bënin së bashku nuk ishte më një arrati, por një zgjedhje e lirë, një jetë ndërtuar mbi dashurinë e ndaluar që kishin zbuluar në mes të natës dhe frikës. Kur nata binte mbi qytetin e vogël, ata u ulën pranë njëri tjetrit, duke parë dritat e largëta që vezullonin në horizont. Nuk ishte më sirena, nuk ishte më rrezik. Vetëm dy zemra që rrinin në të njëjtin ritëm, të lirë dhe të bashkuara, të gatshme për çdo ditë që do të vinte. Dashuria e tyre, e lindur nga kaosi, kishte fituar dhe një fillim i ri kishte nisur.